Mërgimi. Asnjë fjalë. Dhe më erdhi keq për Mërgimin se e di që ndihet pak keq se thotë e kam në krah. Po. Ore s'e marr vesh. Po shozo. Është shumë pak ky man këtë variantin, që ta është vëllën, që ky e shef që s'ka me bo gja tjetër dhe thotë ta Po marr. Po jo më jo, se sa sa thjesht, jo. Po pse s'është gjë tjetër? Po sa s'marr, po se e ka pak sedër, e ka i thjesht fytyrë, nuk është krejt aty sa me përderisa i ka ndodhur një sekondë. Që në momentin e parë që Gimbo ka hy, i është qas vetëm Selinës, s'është marrë me asnjë tjetër. Po ka pas një situata që u ka me Rogertin që ja përgërë. A ka dalë në prime që ajo s'ka dalë? Pjesa që i thët për vllane, vllane, Po s'ka dalë, ajo katastrofale. Ja, ka dalë për dalë. Po dalë për rrjete krejt, po Jo, nuk ka dalë, nuk ka dalë në prime. Ishte jashtë Instagramit, doli për rrjete. Po jo më, po them ka dalë. Doli dhe diskutu në shtëpi dhe i kanë falë është diçka që s'bahet. Po, ky vazhdoi të rinjit, pra doli. U fut për vedin llom të kjau, ju kujtu, a mase normale. Po tani, filloi pra, u fut edhe ai, me mënyrën e tij. U fut se i bani njerë Rogerti. Dhe kishte këtë natyrën e ngacmuesit, që shkote i lëshote kunja Rogertit, Rogertit në këtë rast, ndoshta edhe me Mateon a me dikën. U bë, filloi të u fut. Shput, është pse ka nevojë ky për këtë? Kush ka nevojë, ka nevojë. Çfarë shkruaj? Ai easy game, sa e ka pa nga jashtë edhe ka shku direkt një lojtar. Po pasha Zotin, e mos me kanë me Selinin aty, mos me kanë me Selinin, edhe mu më leverdis ky mos me kanë me Selinin se kam qenë fillon mira. Kujt? Këtij. Po se si më duket se ky është i fokusuar te ajo. Dhe se si më duket tash, e kupton, me hije mu marrun, pa kem dyra vajzë të mirit, tash e mira dhe dhandrit mirit. Nëse është të bëj çfarë me qëllim.